Në studion e emisionit Pajgjurm në Report Televizion kam bërritur një denoncim për një person që është gjetur i vdekur në një lumë në Belgjikë dhe dyshohet se është një shqiptar. Trupi i pajet i viktimës është gjetur me datë 15 mars i vitit 2024 në lumin Meuse në Ardenseja në Belgjikë. Dyshohet se viktima është shqiptar pasi në kraun e majt mbaj një tatuazh të një dragoje që merr frymë nga zjarri dhe të shkruar ka një tekst që lexon Korça. Themeluesi i fondacionit Dosjet e Pasgjithura, Sander Meyer, tha për gazetarin Odeta Dume se policia në Belgjik nuk e ka bërë dot të mundur identifikimin e viktimës. Karakteristika apo tipari më e veçantë që ai ka pasur është pikërisht tatuazhi i një dragoje që merr frymë nga zjarri dhe që ka të shkruar në tekst atë që lexon dhe Korç. Ka qenë 1,77 m i gjatë. Kokën ka pasur rruar, pra nuk ka pasur flok, si edhe ka pasur një mustaqe ngjyrë kafe, nuk ka pasur shumë truk të madh, si edhe dhëmbët i ka pasur të parregullt. Mbeten ende mister shkaqet e vdekjes, ndërsa po ashtu nuk dihet as data e saktë se kur mund të ketë vdekur dhe sa gjatë ka qëndruar trupi i pajet në lumë. Meyer thotë se dyshimet janë që viktima është një shqiptar dhe që familja e tij mund të jetë në Korçë.